Atëre, e di Zotirama, ju aktualisht do thoni, po përdor një fëmijë. Kjo, këtë nuk duhet a thoni kur, sepse realisht ato fëmijë na përdorin dhe na përdorin çdo ditë. Se jemi këtu, nuk jemi për interesat tona individuale, ne jemi këtu për fëmijët tanë. Jam këtu sepse vllajim i cili ka mbaruar i rejt, i cili është Djoni, ka mbaruar në të njëjtin kopës dhe përqafonte fort Djonin, rejin dhe i thoshte që mos qaj, edhe unë jam i mërzitur, sepse dhe mua po më shëmbet kopshi im. Do me thënë aktualisht zoti Rama, nuk e di nëse mund të vazhdoni akoma të quheni zoti, po me gjitha të këtë titull ja jepni ju vetes, aktualisht nuk e di nëse keni apo nuk keni shpirt. Ju tregoni me këto vendime që po bëni që nuk keni të kaluar. Por mos ja shëmni të kaluar në fëmijëve tanë. Mos ja shëmni të ardhme në fëmijëve tanë. Merni, ktheni mbrapa vendimin sa nuk është vonë. Burë tregohet ai që kthe mbrapa gjërat që ka bërë gabim. Ju keni bërë gabim, zoti Rama. Ktheuni mbrapsh. Kopshi ynë nuk është telenovel turke që e shëmni me një të rënd të lapsit. Ndryshoni vendimet.